Për çdo ditë të re, bëjmë plane dhe kemi ide për të anë. Bëjmë plane dhe ide që të ndërtojmë atë. Por, për çdo sfidë të re, e nevojitet mbështetje. Të duhet një partner i mirë, që të riafër, kudo dhe sa herë që të nevojitet. Një opsion i sigurt në jetë. Një dere cila është hapur gjithmonë. Një adresë vetme për të gjitha. 24 orë, 7 ditë të javës, kudo dhe në çfarëdo kohë. Bankim i pavarur në çdo kohë. Ky është ProCredit Direct.